shumë njerëz e bënë shumë. Kanë ardhur një dy herë kam pas. Se çfarë të bëhet nuk e di rrim në shtëpi atë në këtë frik. Por a shumë sot? Unë në moment nuk kam qenë fakt në shtëpi ku gara të medit. Po edhe ke shtëpi kishin në rrafë të gjallë të top. Kam qenë në punë. Në kohë. Edhe ku di unë të shikë që të bëhet me ne. Po do të bashkismi, po ne mos konkrete ja. Deri tani. Deri tani ja. Ju jetoni me frikë. Me komplet me frikë. Po. Sot po pastaj. Kanë kara katër herë me disu. Ka dhe vizje ka bë. Nora 8 deri në 12.